Vazhdoni që ndroni me kanapes, si thashtë edhe në fillim të emisionit që Kosova sot ka planuar rezultatet e testit PISA për vitin 2022, ndërsa të dhëna të rëgojnë rënje të statistikave krasuar me vitin 2018. Prandaj, sot do të kemi pikërish këtë temë në studio, me mua në studio është Njohës i Arsimit, Rinor Qehaja. Rinor, mi mbrëma, faleminderit shumë që jeni në studio. Po ashtu dhe përmes një lidhje drejte e kemi drejtorin e shkollës Emin Duraku, zotrin Visar Osmani. Zotri Osmani, faleminderit shumë që jeni me neve. Faleminderit edhe për jush, për shëndetje për musafirë të studio. Faleminderit juve shumë, kërkoj pak zonë studio që ta dëgjoj edhe zotrin Osmani. Rinor, tregon pak si keni pritur këto rezultate dhe sa kanë qenë befasuese apo kanë qenë të pritshme me se çfarë ka ndodhur këto dy vite. Nga një këndë vështrim statistikor, metodologjik, pa dyshim që këto kanë qenë të prëtshme, pasi që nuk ka ndonjë ndryshim substancial për brenda sistemi të arsimor, që menzitat ndryshimin që mu konvertu në një rankim apo pikëzim më të mirë. Ajo merko dhe kërkon reforma thelbësore ekskluzivisht në kornizë kurrikulare dhe në mësimdhënien e klasë, në mënyrë që këta nxënës mi fitu ato shkasi dhe aftësi të shfrytëzueshme për jetë. Që në fakt është kjo kategoria kryesore që e matë testi PISA. E kjo në vete është ajo që bie ndesh me ata se që ka përgjithsisht ofrosim të mëdhenje në shkolla tona, që është e centralizuar kryesisht në memorizim dhe të mësurit mekanik. Pra, kemi një grup të madhë të nëzënzve pjesmarë të këti testimi që janë ekspozu një sistemi kryesisht mekanik të mësumit, të zilët me një moment janë fut me një testim cili ka matë logjikën, të mendumit kritik të tyre dhe të konvertumit të pyetjeve në diçka që u nevojitet atyre për jetë. Po, zotëri Osmanit, njëjtën pyetje kam dhe për juve. Kanë qenë të pritshme këto rezultate apo i keni menduar më ndryshe? Thonë të drejtën, personalisht mendoj se gjendja nuk është as alarmante sa që është proklamuar në publikim të fundit, por megjithatë unë mendoj si pedagog që duhet të mobilizohemi, si që tha Njohësi Rinor Qehaja, mendoj se kurikula duhet të shëshohet, ose të bëhen ndryshime të nevojshme që të iku të domethënë në sistemin psimor mekanik. Prandaj edhe, si që dim, kjo kurikula re dhe udhëzim të administrative të mashtit, kanë vështirësu shumë punën e mësimdhënësve, që shumicën e kohës ata më shumë mirë me çështje administrative dhe statistika që marrin kohë sesa që mirë me organizimin e një ore mësimore. Por me që patë matja e vitit, rezultate e vitit 22, kemi parasysh dhe kemi kam pasë sigurisht dhe periuda e mësimit online, një periuda që ka qenë një fështirë që në ka nëzonë pandemija në befasi gjithë pa pregaditur, por edhe çështja e fundit e organizimit greve ndërpreja procesin mësimor, këto kanë bërë që domethënë të kemi rezultate të kënaqshme, të cilat thuaj se mund të them që dhe kemi prit. Në rregull, pat reagimet shumë të Rinor gjatë ditës sot në rrjetet sociale pikërisht për këto rezultatet PISA-s. Një prej tyre ishte edhe nga zotëria Ramani Jashari, i cili tha që nuk duhet drejtohet vetëm gishti kaq mësimdhënësit. Si e komentoni këtë deklaratë dhe kaq duhet ta drejtojmë gishtin? Mësimdhënësit nuk janë ekskluzivisht fajtor për këtë rezultat. Faji është tek një sistem i cili mungon në përgjithësi, mungon në llogaridhënie. Mësimdhënësit janë pjesë e këtij sistemi. Pra, performanca e tyre në klasë mungon në mbikëqyrje. Cilësia e mësimdhënjes është subjekti i rastësisë të një vullneti të mirë të mësimdhënësit mirë për me performu mirë në klasë. Si përgjithësi që e ka ndaj nxënësve. Mirë, po kjo nuk është sistem. Dhe derisa mungon e tilla, atëherë edhe nuk janë rastësi këto rezultate. Kush është thelbi i problemit? Padyshim shumë çka të kombinuar, të lidhet ekskluzivisht me mekanizma të mungesës llogaridhënies, po ashtu edhe me një ndryshim që do të jetë i prekshëm në klasë. Pra neve kemi një legjislacion, ka dokumente strategjike, ka shumë çka në letër, mirë po e njëjta po na dështon të konvertohet në një mësimdhënie cilësore në klasë. Neve kemi po futemi në dekadën e parë të një kornize të re kurrikulare e cila është me kompetenca. Pra, nësë po të mirë zbatoj kjo kurikul me kompetenca, atëherë dhe rezultatit nuk do të ishte kjo si është tash. Në po përshka që ka dështuar të mirë zbatojt, atëherë e kemi këtë situatë ku jemi. Pra, që ka do që neve të debatojmë sëtë, është me rëndësi që të na konvertohet në diçka të prekshme për nëzënësit në klasë. Pra,
testi PISA me të vërtet po nxit reagim, po nxit një debat, një përfshirje më të gjerë. Ka debat shumë të madh publik. Ka debat të madh publik dhe në thel kjo vlerësohet që është ajo më e rëndësishme që të rritet ky presioni publik për një cilësi më të madhe në arsim, pasi që në fund të ditës një gjë duhet ta kuptojmë që cilësia e arsimit është në korrelacion drejtpërdrejtë me zhvillimin ekonomik të këtij vendi. Pra, këto rezultate aty janë drejtpërdrejtë përgjigje edhe jo zhvillimit ekonomik. Pra, ai rankim atje kaq poshtë është pasyr edhe e zhvillimit socioekonomik të këtij vendi. Okej. Okay. Zotë Osmani, vëni faji shumë mbi mësimdhënësit dhe pedagogët? Edhe një herë lutem. Vëni shumë faj mbi mësimdhënësit apo kur ka shenjë fajtor kë ku duhet drejtohet gishti më saktë? Unë nuk mund të them që janë dhe fajtor edhe mësimdhënësit, këto dhe pjesë të fajit, faj është pozitiv, ku këto duhet të ndohet përgjësia. Këtu kjo është një input tjetër, është edhe çështja e kone fundit ne kemi edhe të kërkesat prindve që të cilë luftojmë për numra, nuk luftojmë për cilësi apo për një rezultat të caktum të fëmijët e tyre. Më rëndësishme është të mirët një numër, një notë, shembull 4 ose 5, sa të mirët një 3 apo një 4 që e plotë. Por me gjithatë ka shumë probleme, kësha vequ shemën edhe infrastruktura shkollore është ajo e cila mund të ndikoj edhe direkt në ullet e cilësis. Shemën kemi shkolla në Komunë Prishtinës që i kanë në klasë 25 zëncë dhe i kanë 3.000 apo 4 zëncë me në ujet dhe qanë dhe s'kanë asistent dhe s'kanë kushtë elementare. Dhe aty nuk mund të pretë në rezultat të caktumë, por kemi dhe shkolla që i kanë 20 zëncë, kanë kushtë excellent, për zhvillim përcet përsimor dhe nuk ka rezultate fare. U pajtona me konstatim në rinore që du të kje logaritënje, du të kje përgjësi dhe thjesht këto përgjësi autonomia të ju këthejt shkolla, autonomia në vendimarja, pranimi kuadrëve apo edhe largimi të ju këthejt vetërve shkollave, në një që unë kësha mendua kjo kështë me kontribuja zakonisht shumë edhe rritës i qësisë. Pastaj kemi dhe unë mendoj që ku ka rend, ku ka disiplin, ku ka mirësjellje, pa dyshim aty do të ketë edhe sukses, edhe qetësi, por edhe cilësi. Këtë kemi ne ballafaqohemi në bazë ditore me probleme të ndryshme, tu fillon nga siguria, tu fillon nga papastërtia, tu fillon nga probleme të ndryshme të cilat thuajse na kanë bërë me harru çështën e cilësisë, por megjithatë unë mendoj që është koha e fundit, duhet një mobilizim kolektiv dhe mos të kërkoj fajtorin, të gjithë jemi fajtorë me një aspekt, sepse ne i kemi bërgj dhe i këti vendi që proceset nështë të përqojë për para. Po, Rinor, ma elaborot lutën pak testimin që është bërë në letëzim dhe në shkenca natyrora, apo jo? Testi PISA që organizohet nga OECD-a e ndjek një metodologi të mirë strukturume që është e ndarë në tri kategori, në shkenca, matematikë dhe gjuhë. Dhe këto kategori, gjithëherë në se cilin vit korespondues, njëra nga to e marë një rëndësi më të madhe. Këtë vit, pra në PISA 2022, rëndësia ka qenë dhe fokusit tek matematika, ku matët më shumë shkasitën zënzve për jetë në këtë kategori. Kush janë nivelli i pyetjeve, kush është kompleksiteti i tyre, kjo të njëjtat janë të standardizuara. Okay. Dhe e bën të vështirë që të ketë ndonjë mangësi në to. Pra, ka një bank të pyetjeve të mirë ndërtuara, të cilët e ndjekin një metodologji të mirë fill të përzgjedhjes së mostrës. Pra, nuk mundën u përzgjedhën zënësit këtë në qendër të Prishtinës, po detyrimisht mostra është të shpëndarë në këtë teritorin e Kosovës, si ajë në zonë rurale atje me 5 nxënësa, si këtë në qendër me 4-5, si ajë në shkollë private, këtë tjetëri në shkollë publike, pra mostra është të shpëndarë. A daj edhe këtë rezultat është gëgja reprezentativ dhe i besushëm. Në krahasim dhe në këndërshtim me këtë ato rezultatet të vlerësimit të brendshëm dhe të jashtëm që i kemi. Pra ato 5 që dhe ajo nota mesatare nivel vendi që është e lartë, sikur se edhe nivelli lartë i kalushmërisë në test maturës dhe arritshmërisë. Se tha zotëri Osmani që prindrit kërkojnë shumë numra, shifra të larta të notave, por nuk kërkojnë shumë cilësi. Këto bien ndesh në momentin e parë, kur ballafaqohen me një test të standardizuar, si PISA dhe çdo testim tjetër. Pra, dhe kjo në njëjtën kohë na dëshmon që mësimdhënia dhe mësimdhënja është ekskluzivisht në Kosovë kufizuar në një farë iluzioni të
pajisjes me notë e diplomë, mirë po jo me dije. Në momentin kur këta nxënës dhe këta tri ballafaqohen në situata ku kërkohet si përfaqe dije e tyre, atëherë dalim me rezultate si kjo, dhe më e keqja, ajo është kur të njëtit futën në treg të punës dhe këto dije, shkasi dhe aftësi nuk mund të konvertohen në diçka të mirë fillt ose përfituese për vendin e tyre të punës. Po, por si njësi arsimi të rinormë, të rekon pak, këndo një këshilë ose është ndo një formë strategjie që të përmirësohet rezultatin në vitet dhe në testimet e ardhshme? Përmirësimi në testin PISA së guzon me qenë qëllim vete, pra nuk guzon me thonë të mobilizohemi për të rankuar më mirë. Atër s'ka nevojë për të mobilizohemi si përgjithësi ndaj trive të këtij vendit, pasi që unë e rikujtoj këto ai rankim aty nuk kupton vite të shkollimit të humbura për këta tri të këtij vendit, që është përgjithësi e gjithëve dhe në veçanti përgjithësi e institucioneve që më garantu një shkollim të mirë fillt që ofron atyre shkasi dhe aftësi të mira që u shërbejnë për karrierë për jetë dhe që njëkohësisht njëjtat na konvertojnë atje në një zhvillim të mirë fillt socioekonomik për vendin. Pra kjo është ajo trajektoria dhe ky është ai priori teti që duhet të shihet në arsim dhe që duhet të tekaloj çfarë do interesi politik apo elektoral. E ke papa reagimet publike, e ke papa krijete sociale, të ka pengu ndonjë reagim ose ka ndonjë reagim të gabuar, një çështje të gabuar nga njerëzit ka shik këtë testi apo duhet jemi më të qetë, mos na marrim kaq me mlef ose si e ke parë? Është mirë që ky testim e kanë nxitë këtë reagim publik, pasi që nuk kupton ky reagim shumë lehtë është duke u kthyer në një presion publik për politika më qëndrueshme, më të mirëfillta. Ajo që do doja unë shumë të shija, të shoja një komunitet veçanërisht të prindve, atje të nxënësve dhe mësimdhënësve më të vendisuar dhe më kërkues për llogaridhënie. Pra, ky dështimi në reformën kurrikulare e ka një adresë, andaj edhe duhet të kërkohet në përgjithësi për këtë. Edhe unë e rikujtoj të njëjtën kohë që rezultatet e këtij testi të këtij PISA nuk mund të etiketohen ndaj një qeverisje vetëm. Dhe kjo është e rëndësishme të kuptohet, pasi që testi PISA e matë ekspozimin në një nxënësin sistem arsimor nga niveli fillor dhe në shkollimin fillor të mesëm të ullë. Pra, ai 15 vjeçari që ka hinë në testin PISA, pa morë parasysh a u kam pandemi atje një vjet, apo i ka hup një muj atje, testi PISA madhë i referohet ka pytje të standardizura dhe në klasë 2 kur ka qenë, kur i është ekspozu që asaj njësie mësimore, që hipotetikisht ishtë dashmi u prezentu edhe në testem. Pra, kjo është ai dalimi dhe ai vedisimi që gjithë duhet ta kemi, pasi që përgjësia për testin PISA është pa dyshim politike, është e të gjithëve, mirë po nuk mund të etiketojmë si dështim të një qeveria apo tjetërën. Ajo që ka në është prezentu në dërvite, është një diskontinuitet mes qeverizje. Pra, një qeveri ka një prioritet të politikash, të cilat fillojnë së zbaturi, heshtën, dështojnë së zbaturi, rifillojnë politika tjera. Pra, gjithë këto improvizime në politikë bërje, në asë një moment së përshkojnë dhe në klasë. E që kërë që ajo rëndësia jonë, që ajo prioriteti që neve po kërkojmë, që tjetë pra, të tekalojmë dokumente, tekalojmë strategji, po të qojnë atë njëtat në klasë, të bëhet i prekshëm si përfitim për zdo në zonës. Okej. Drejtori i shkollës, zotë Osmani, ka pak problemi me internetin, kështu që në momentin që do të rikyqet, do të bëjmë edhe pjesë të pytjeve dhe bashkëbizedimit që kemi bashkë me Rinorin në studio. E kam një lajnë nga Gazeta Express Rinor, ku Ministri Arsimit, Zonja Nagaci, vëfajnë bi pandemin dhe ndërimin e qeverisë për ngelje në PISA. Si e komentan? Ka rol pandemia këtu? Në gjykimin tonë nuk ka ndonjë korelacion të drejt për drejt mes pandemis dhe rezultatin në testin PISA, pasi që pandemia është një event i njëkohshëm. Do të thonë mesin e një trajektore disa vjeçare që këta nxënës i ekspozohen këtij sistemi arsimor, ato që vetëse e shpjegova pak minuta më herët. Pra, ky 15 vjeçar nuk matën shkasi dhe aftësitë e tij në një moment vetëm, po matën në atë moment të akumulume prej klasës të parë për gjatë gjithë sistemi të arsimor, deri në klasë të 9 apo të 10, respektivisht nga mosha kur do që është testuar. A dhe edhe i pyta, sepse nëse ja vëfajnë pashtë shumë komente, vëtaj edhe pashtë reagime, se si Ministri Arsimit vëfajnë bi pandemin, kur ma spjegove shumë mirë se si ndështë edhe shkon rezultati edhe testimi. Testimi pra shkon nuk kufizot me një event, shkon për tesoj, pa dyshim që pandemia e
ka pasur ndikimin e vet jo të mirë, ka shthurur gojja si shumë sistemin ton arsimor, ka shpërqëndru në tërsi komunitetin e mësimdhënësve, i ka shpërqëndru në zënësit, pra do të na nevojitet kohë që të rikuperohemi, mirë po në këtë konvështrim të vetëm, pra nuk mund të etiketojmë pandemin si ndikuse në rezultatin PISA, por mund të etiketojmë plot ato qeverit më parë shëbjen fjala, që kanë dështu kur ka fillu reforma kurikulare me ofru zhvillimin profesional për mësimdhënës, pra ja u kanë qu dokumentin kurikular pa ja ofru trajnimin e duhur që shme bo, e që ajo pastaj mas 10 viteve ty të kthehet. E pse nuk i ofrojnë trajnimin e duhur? Pra nuk i ofrojnë trajnimin e duhur, pasi që mungon logaridhënja, mungon përgjësia. Pra është fut një kurikul e re, pra një set dokumenteve të menduarit, jo vetëm, po edhe të mësimdhënjes në shkollat tona, për të cilat ka pas shumë pak përkraje mësimdhënësit. Pra ju jesh si, ju është ofru si dokument mësimdhënësve, po ju është thonë, dinë që ka hajde tash vetë, ju është zbatane. Pra pe një kurikulje që ka qenë objektiva, është këty një kurikul të në kompetenca. E mësimdhënës ta në këtë jënë lanë të vetëm, pra ka mungu një trajnimi mirë filtëm, përveç për te diçkaje si përfaqësore që është dashmë po, ka mungu që e përkrahja që me këthy që atë mësimdhënjen super atraktive në klasë. Pra atë ligjin e Njëtoni që kurikula me pashme ka thonë dush mi ledzu të tri ligjit e miri përsërit, ata me kurikula me kompetenca së bëzot mu spjegu me saksi qysh bia aty molla në tokë, në nëzënësit mja spjegu në klasë. Pra, kjo është supozuar të ndodhë me kurikullin e re. A ndodhë, a ka ndodhë? Jo. Pasi që posi kur të ndodhë, edhe rezultatin të si PISA do të ishte ma i mirë. E për mu përmirësu kjo rezultat, do të me ndodhë kjo reagim institucional, që me që ndryshimin e klasë, mi rritë kapacitetet e mësimdhënësve, kompetencën e tyre profesionale, mi ekspozut njëtit me metodologi ma interesantet të mësimdhënjes, mi përkrah me investime, qoftë mjetet didaktike, qoftë një infrastrukturë, me kufizu numërin e nëzënëse në klasë, mi ofru edhe mësimdhënës shteset, qka do tjetër që ata ka nevoj, në mënyrë që ajo mësimdhënje që ofru edhe nëzënësve tanë me dëvërtet të jetë në përfitim për ta. Po, në mësimdhënje, Rinor, sa është rëndësishme dhe faktor kyç familjen, rrethin familjar, prindrit, për një nëzënës? Pa dyshim që rol kyç në procesin e mësimor, në mirëqenjen e fëmijës, por në zhvillimin e tyra akademik, e kanë edhe prindi, po më rëndësishme a kjo mishrimi prindër dhe mësimdhënës. Pra, nëse kjo është ndarë, atër dhe rezultatit do t'jetë jo i sukseshëm. Atër, rezultatit sukseshëm në asilët rëthi të rëkënëshi. Exakt, prendër të vetëdijshëm, të përfshirë në shkollimin dhe edukimin e fëmijëve të tyre, jo të kufizuar në nota vetëm, ose në gjëra periferike, mirë po prendër që vëmendjen e vënë në mësimdhënje. Pra shumë pak, e që të tilët janë shumë pak, pra neve ekspozohemi shumë me prendër kurdo në komunitetin e shumë shkollave, të cilët tërë vëmendjen dhe përkushtimin e kënë në gjëra shumë ma periferike kërshimë si mëllënë. Shumë pak flitet për cilësia tje, shumë pak flitet për rezultatet në zënit. Pra, në nevojitet prind të vedishëm, më kërkues të cilët janë pikës pari të ditur për kush janë kërkesat, për moshën e sakturit të fëmijës të tyre, dhe këtë në komunikim me me prind, me mësimdhënës. Jemi të vedishëm që jo të gjithë prindrit e kanë këtë afinitet, mund të e kanë edhe këtë kohë dhe këtë përkushtim, mirë po në këtë rast i bie përgjësia dhe të mësimdhënësit që të nëzit këtë përfshirje të prindve në shkollë. Pra, e rëndësishme edhe për testin PISA, po dhe për çfarë do reforme në gjykimin tim, është të kemi një përfshirje dhe një komunitet prindve shumë avedisus. Në fund të ditës janë fëmijët e tyre, dhe për këtë ata duen me shumë këmgullje, me kërku logaridhënje për qëfar do dështimi, qëfar do reforme që ishko në klasë e si zbatohet, qëfar do keqë performansit të mësimdhënësit në klasë, qëfar do numrit ma nëzënzve atje, ose gjithë shka tjetër duhet të vijet si reagimi prëndve. Tërkas njeve, fatkesisht, reagimin e komunitetit prëndve e kemi të kufizuar vetëm në greva. Pra veç kur nalit mësimi i kretë, hajde që tash po reagojnë. Atena bje men që të reagojnë. Hajde po reagojnë. Mirë, po kjo du të në shku për të jasaj. Du të jetë i përdetëshëm. Ajo që ka neve luftojmë është një vlerësim dhe menagjim në vazhdushum performansës mësimdhënësve. Pra jo me shku një erën 5 vjetë me testu, ose një erën në jetë krejtë, po që do didhe në përditëshmëri duhet të rritet përgjësia. Pra mësimdhënës duhet të din që ka një mbikëqyre, qofë nga kolektivi, nga strukturë hierarkike, brenda institucioneve qeveritare, kur qëfar do që, ose agjensive qëfar do qofëshin ato, po e më rëndësishmja një përgjësi ndaj komunitetit të prindve.
Renard, faleminderit shumë për përgjigjet dhe specifikat që më dhanë kuadër të emisionit sot, nëse ke diçka për fund. Ju faleminderit juve, veç shpresoj shumë që edhe njëherë ky test pista të na shërbej shumë mirë për me rikthy vëmendjen te problemi vërtet i kësaj shoqërie. Okay. E që është ekskluzivisht arsimi i mirë. Pasi që janë një arsimi i mirë, na te kalon shumë prej problemeve sociale që i kemi e shumë prej problemeve ekonomike. Shpresoj që të rritë akomi në rezultate më të mirë. Faleminderit juve. Faleminderit shumë.